Pyetje, po ne e kemi edhe një minutash. Është dimër. Po. Normal, çta është dhja, ajna hindimën alo, po normal edhe pak jo. Është dimër. Edhe pak. Edhe bjen burr, ton natën. Edhe burra kur bjen, normal bjen në përkullme, në për burrën, në për asfalt, në për shmullushme në olë burrën, të në onë bjen. Edhe ka rodhën asfalt. Po tash ai buldozheri, ai bageri që i thujnë ana, fillon me hek burrën për asfalti. Edhe pe hek, normal me largu që me kalu kjerët. Në për tunela e gjunë në shmoj të ndjallë burrën. A, e di ku do shë dalisht të në tunel të zbije burrën. E pas ke një të ndihë. A ti e për amenej që me burrën. Po harrova të ta vazhdoj se pranvera ishte gati. Po garant kishë bërë shmajtë se këte e ko shumote. Bëllë koma test, bëllë koma test, ozë a komplikohë. Nëse jetë të të vozit, edhe dolin për pora një djoli ri dhe një plak, kone kështë shkili? Asnjonin. Franin moj, hojtë. Apelion në të shkollën, vend. Ti do të mësu alo, zë për shqe për lejë. Ama proces ku ka, alo. O, zë, ta shumë t'i hajde që ditë të nga të bërë. Mirë, aja bon shpeshe dhe gruës këto të më dhe për vici piti, ove, kësho aki. Po, saj për këtë komunikacuit me këto këmë shumë problemë, ne? A, po, a. Grindje në vetë me si e bojna në kjerë, bojna. Në kjerë, më të i fërë. Tu shku në kërna janë isëm i gjithë ato se kemë përzi, e? Sa të trafik, cili e një grindë me cilë? Ja, sa që ka një zonë e eqë. Një qënë e të dhejtë i grasha. Sa të vjetë u volë. Publikesh për pranej që i këmë gronë e qënë e të dhejtë, që shi të rosë kesh polic kërkën. Edho vëna i shumë. Po të në ina e polic. Ja, e dina ta që rajone. Nuk shka gëllë pesin i së një të dhejtë, s'ka shumë. Kina problem se kur ina në avtomjet kjo mohë kështë, jepi këtë, këtë këtë një qukirë, a i kjerë 3 km, se pak e koni farë frike, unë s'di pëse unë jem shumë shoferi mirë, pak të menaj që ashtë. Po të menon, po unë s'menaj. Në detë në shina, i në kjerë kja një shalë, dhe thash, a ko mundësi, vis një minut shuj, ta pse thash, vis të di, a ku më dhejnë s'kjerë në ja, se sunike. Dule, a një që në një që Po, zakonisht kër është nërvëz, se e kom atë aftësin me bush shumë shpejt nërvëz. E ka zbulu kja, po. Qka e bërë mas shumë të nërvëz? Vala, gjagjirimëv. Po, gjagjirimëv. A të vinë të qesisht për jashtë, edhe më tjetë më aty. Po, a dipëse unë e bërë në nërvëz, se në shamull 5 herë e spjegoj qysh këna me bërë, që këna me bërë. E dole që a bëj rafsh. Oke, kur t'ja njësëm që është të, po përkom folë o në 5 herë e pare. Ama, duke që kur t'bohet nërvëz, tani shprejhet ma mirë. Po, unë shprejhet ma mirë e këta tjerë. Janë zirë.